fetor që shini i përket Gramshit. Një nga vendet më të bukura të Shqipërisë, një zonë që së fundmi po njihet për turizëm. Nga do që të ecësh, ke pamjen e malit të Tomorit. Ajsa Gramshiotët me shaka të thonë, ky është Tomori prej vërteti. Edhe për këtë e ka një arsye të fort, sepse pamja madhështore e Tomorit realisht shijohet ndërsa udhëton në përfshatrat e Gramshit. Familja Xhangolli nga fsheti Lenije i Gramshit këmbull që unë këtë pjesë të Shqipërisë të asilja nga disa pika ekskluzive për të kuptuar bukuritë që fshihen aq pranë Tiranës, Korçës, Beratit dhe Pogradecit. Gramshi është pikërisht zona mestyre, me pasuri të mëdha natyrore. Liçena kullnajore, burime shëruese për reumatizmën. Për fat, në këtë zonë kaq të bukur, po nis të lulëzoj dhe turizmi, edhe pse asnjë rrugë që lidh fshatrat nuk është e shtruar. I pari që e nisi, si ide, është Juli, një gramshiot që tashmë po bën edhe shtigjet që shkojnë në pikat turistike dhe fshatrat që po ngrenë bujtinat e para. Rrugëtimi këtë herë do të jetë drejt Grabovës, fshati që ka si port hyrëse dy shkëmbinj gjigantë. Nëse nuk i ke bërë kur këto rrugë, që larg të bien në sy shkëmbinjtë e lartë. Mes tyre kalon ujë dhe krijohet një kanjon që i thon kanjoni i Grabovës. Mbledh ujrat e krojt të bregut, të krojt të math, të krojt të majës, të lënijes, të krojt të zi, si dhe të lumit të valamares. Këtë shkëmb, banorët e njohin si shkëmbi i Kopaçit. Kam ndaluar për disa momente në pjesën e mbrapme të shkëmbit të Kopaçit, pasi prej këtu është shihet Grabova e sipërme. Dhe kësaj ane, banorët i thojnë nahu pasi ky shkëmb rrihet për gjatë gjithë ditës nga rrezet e diellit. Pjesa e përparme, që është edhe pjesa më madhështore, banorët i thojnë lavita, që ndryshe do thotë shkëmbi që jep jetë. Nga pjesa lavita, kupton se fshati Grabov dikur ka qenë një fshat me jetë, me shumë shtëpi të shtrira në dy Grabovat, në Grabovën e sipërme dhe të poshtme. Në diktaturës, te guri i Kopaçit, u vendos një tel me drita, nga maja e njërit gur tek maja tjetër, ku shkruajt Parti Enver. Dikur, ajo tabel të ftonte për të hyrë në dy Grabovat. Shkëmbi i Kopaçit është vërtet një monument natyror i mrekullueshëm, që për ne do të jetë dhe porta hyrëse e një udhëtimi,
ku do të zbulojmë një nga fshatrat më të vjetër, që mendohet se është ndërtuar 300 vite para lindjes së Krishtit, për të përjetuar kulturën bizantine, romake dhe më pas atë rumune. Dhe në të vërtet, ky shkëmb i ka dhënë jetë këtij fshati. Dhe është një monument natyror që prezanton shumë bukur Grabovën e sipërme, ku ne do të shkojmë tani për të njohur me një teknik të lashtë të larjes së vëlencave, që është destila. Lavatricën e parë shqiptare e cila ende është funksionale. Dhe kjo ndodhet në Grabovën e Gramshit. Do të thoja që kjo lavatrice është edhe e para e njerëzimit, e krijuar duke përdorur fuqin e ujit. Shikoni, uji futet në një tub i ndërtuar vetëm me dru, në fillim i gjerë i cili ngushtohet poshtë për t'i dhënë presion në ujit, dhe uji që bie më e furi hyn në këtë pjesën këtu, gjithashtu e ndërtuar vetëm në dru, në formën e një hinge që krijon atë që ne sot i themi procesi i centrifugimit. Është ruajtur e gjitha, përveç pjesës të rrajës, të shajakut dhe të gunave e cila është dëmtuar. Kjo lavatrice është ruajtur nga familja Paco. Mundësia për ta parë funksionale një krim kaq original përforcon idenë se Grabova më shumë se fshat, ka qenë një qytez. Lavatrice kaq originale i shërben këtij fshati, por duhet ta themi se nuk ka qenë vetmja. Kanë qenë 5 të tilla, pasi ky fshat ka patur rreth 12.000 banor. Thank you.
lajmë dyherë në vitë qatarët, njerë para pashkëve, edhe në pranvej para pashkëve, pashkët t'i zoj komplet fshati për pashkë, komplet fshati t'i zoj me robet e lara, edhe një në vjeshtë, pasaj. Dhe në vjeshtë. Edhe vinë komplet fshati lajmë, nuk është se mandojnë lekë, është që, falas, vinë lajmë. Ta një ke falas? Falas, falas. Kjo po bënë, rreth 300 vjetë që është ndërtuar, kanë qënë 5-6 stila, ka qënë muvin me ujë, 10 muvin, dhe ka qënë këtu në fshatë, se ka qënë 12.000 banorë fshatë. Dhe kine provu dhe energjin vetë? Energjin vetë, ka qënë centrali poshtë ke ura me hashe. Me ujë që e keni bërë vetë? Me ujë, kanë ardhë pajisër nga Rumania. Në kohën e zogët? Në kohën e zogët, kanë ardhë nga Rumania pajisët. Edhe kemi pasu, në rreth në Gramshit, ne kemi patu drita në fillim fare. Para se të shkryo dhe qytet? Para se të shkryo dhe qytet i Gramshit. Sa e vështirë është ta riparosh? Po e vështirë është, po ne do mundojmë që të piruajmë ato traditët e fshatit. Ti kur e riparon, e ndalon ujin? Po, e ndalon, e ndëpres, e kaloj poshtë, edhe vazhdoj punimet, e qëroj, se bje dhe lërë, ke prasit. E pasoj dyre në vitë. Edhe ajo është e thellë rreth 2 metra gjysëm. Interesant. 2 metra gjysëm është thellësia. 2 metra gjysëm është thellësia. Pra një lavatrice që mbante rroba plot. Po. Rroba ke lanë ndonjëherë vetë këtu? Po lanë në gratë. Ah, ka lanë dhe rroba. Po. A po rroba që ke vetë? Po, ato i lanë këtu, nuk ka problem. Qartë. Nuk ka problem. Ne ka solucion do të. Solucion, edhe bëhet kur hedh në solucion bëhet me shku, ajo gjë është më e bukur. Se keni ngjil katolikëve, ortodoksëve, gjithë ortodoks, po si që thonë tani, turku ka ardhur, ne i kemi dhënë në rëzë, kështonë të dhe lekë, ke prasi. I kemi dhënë lekë, nuk u kryem. Lenia ka qenë shënë e premte. Da. E ka pasu shënë e premte. Da. Edhe ne kemi fesë 26 korikë, dhe sëmë shënë e premte. Da. E këtheu pasaj regjimin e hoqës, nga shënë e premte, këtheu në Lenie. E që ati fshatin Lenie? Lenie. Vetëm se ishte fshat me emër festare, si që kemi në festetare. Fshati Grabov është larg nga Gramshi, për shkak se rruga është e pashtruar. Izolimi i ka detyruar banorët të ruajnë traditat e vjetra, si mbajtja e baktisë, prodhimi i mjaltit dhe të gjitha produkteve që u duhen për të jetuar. Shikir të më nësa. Ja, një kërë një mjallë. Kemi fali të provojmë mjallën e parë, të pranverës. Kjo është mjallë flulesh? Po, originale. Edhe i majtë jetë. E dini pse po e konsumojmë këtë mjallën e parë të pranverës në Grabov, që të ngjisim majën e valamares. Vala është, do thotë, pro i mathë, gjumë tonë. Pro i mathë, pro i vogël. Vala mare. Lungoj, Anisa. Rofsh, falemdejtë. Ajde gëzuar. Inshallah një ditë sa më të mbarë dhe... Të shkojmë shëndosh dhe të kthehemi shëndosh. Gëzuar qëna. I dhe njësa është të hape punë, ale për drejkë më përcu. E, për të një ditë e madhe është, pa. Ditë e madhe është. Po ke zemër në madhe ti, pa, me të të. Dhime më ndryshe, dhime. I kam për vete. I marrë vetëm për vete, nuk është sekret. Tani shedhe ke 20.000. Kur të marrë do me jatë shmuat. Është original, nuk ka asë shërbete. Ndjerim jalë, po ndjerim i fusi shërbete, ke prasë i përfitim. Po në ndimën me qaj ushqen vete. Ndimën nuk konsumojnë. Nuk e heqim ta. Nuk e heqim jalë. Ne lëjmë në vjesht, tani heqim jalë në koritëne. Edhe pasaj ata dojnë për vete. Ta dojnë vete. Edhe në dimë nuk konsumojnë, rinë në gjëndje e kome, ke prazësh. E kuptanë. Filon pasaj temperaturë 16-16 grada, atëre pasaj konsumojnë. Që nga super mjatë.
Kur ta vjene si vjen, do ma jep shumë ata mbaj ke bio farma. A jemi dakord, po bëjmë kontratë. Dakord. Se ju li një rrugë e dy punë, edhe na shoqëron neve dhe vazhdo po marrë. A ne jemi për bio. Se nuk mbahet vetëm me farmën që ke ti, gjithaj klientel. Po vetë sa po duhet të lidhim edhe ka edhe qik pjellë, nuk e tani për eliminon pjellë, në ke prasysh. Po s'ka ardhur koha për ti mire, ato nda. Kuse kjo tani është, ja tani për e vullosë. E ka vullosë. Ja tani, të pizë. Po e vullosë, diku 60-70% nuk ka garen. A dhe gëzuar. Ja, gëzuar. Gëzuar, do një falemdeje për një pjitje. Nga fshati Grabov, rrugëtimi ynë do të vazhdoj drejt malit të Valamares. Një nga malet që të jep mundësi të shohësh një pjesë të madhe të Shqipërisë. E kur bëhet fjalë për një mal kaq të lartë, natyrisht ka gjithmonë të papritura. Banorët e fshatit Grabov janë vënë në dispozicion të na përcjellin me mushka drejt malit të Vale Marës. Grabova është një fshat që së fundmi po pret turistë dhe të gjithë duan së bashku ta zhvillojnë dhe të investojnë në fshatin e tyre, ku natyrisht meraku më i madh është ndërtimi i hidrocentralit dhe nëse ndodh kjo, ky fshat do të marrë fund. Pasi ajo që e zbukuron fshatin e Grabovës, sidomos Grabovën e sipërme, janë burimet e shumta të ujit. Sa po kemi lënë fshatin e Grabovës të sipërme dhe jemi futur në një masiv të mrekullueshëm me pisha. I gjithë ky vendi këtu ka një emër për cilin banorët nuk japin shpjegim. Quhet gropa e kryqit, poshtë është lumi Valemarës dhe rruga që ne po bëjmë është rrugë me shumë burë, rrugë tipike për mushka, pavarësisht se ne kemi dhe kuaj me vete. Por një tim që të shijon, pasi ka freskë, pe më të bëjmë shumë freski në një ditë të tillë që është shumë vapë. Me gjitha ato, kur të shkojmë në majtë të mari, gjithë shka do ndryshoj, temperatura do ndryshoj. Do tjetë të pak të 20 gradë më pak. Si që shikoni, gjithë pylli është i paprekur, pasi banorët e fshatit të Grabovës nuk kanë lejuar asnjë firmë që të shfrytëzoj pyjet. Dhe kjo e bën këtë udhtim vërtet interesant. Ka shumë gjelbrim, është një teren me shumë ujë, po është lumi Valemarës, është freskët. Jemi në muajin korrik. Dhe temperaturat sapo të ngjitemi në maj do të ndryshojnë në sekond, të paktën 20 gradë Celsius për pak. Pela ku unë kam hypur është bërë mama dhe vajza e saj 2 vjeqe e ndjek. Është e çuditshme që kuajt ka një marrëdhënie të pandashme me nënën e tyre. Vetëm kur pronarët vendosin që t'i ndajnë se ndryshe gjithmonë u shkojnë pas. Apo jo? Duhet të mbushi 3 vjeqe, pastaj bëhet gati për të ngarkuar. Pastaj bëhet gati. Po arin ka këtu? Ka. Kanë qenë agresiva, bëja? Jo, nuk janë agresiva. Thank you.
Jemi futur në një pyll ku ka edhe pisha, edhe a, dhe nuk e imaginoni dot se sa bukur është. Hi e freskët, mbaroi pjesa e pyllit të pisha, tani kemi edhe temët e aut. Me gjitha të tereni është vetëm e gurë. Unë nuk e di si është rritur pisha dhe aut në gurë. Kjo pjesë e pyllit është shumë interesante. Çdo pemë ka një formë të veçantë që natyrisht diktohet nga terreni. Kemi ndaluar në këtë masiv me pisha pasi në bën përshtypje forma e tyre. Zakonisht pishat janë pemë që rriten në lartësi dhe në drejtim të drejtë. Ndërsa gjithë ky masivi ka pisha në formë harkore. Dhe kjo si duket ka lidhje edhe me terrenin, pasi terreni është shumë i lartëpjetë dhe pisha që të krojë bazament ka marrë pikërisht këtë formë. Burimi i parë. Unë që nga i thot akull e pa mundur që ta fusësh dorën aty dhe ta mbash më shumë se disa sekonda. Jemi vetëm ne këtu. Juli, Guida, ka ikur për para. Është një pamje e bukur, ka vetëm kur tani. Uralluam pishat dhe po presim që pas kësaj të përpjete të të mershme, të zbresim në ato lëndinat e Vale Mares, të cilat kemi dëgjuar që është e pamundur të largohesh pa e shijuar disa orë. Por këtë huajt flën me çadra këtu, shqiptarët ende jo. Pas afro tre ureci me mushka, më në fund jemi në kurizin e malit të Valamares. Një kuriz i bukur, i gjatë dhe që nga njëra anë të jep mundësin të shohësh disa liqene të ralla akullnajore. Këtu ndodhen 7 liqene të tilla. Pika më e lartë e Valamares dhe po të mos vinim deri këtu, nuk do ta kuptonim kur që Gramshi, një qytet jo larg Tiranës, por jo shumë lartë si lartësi, ka male të tilla që të japin mundësi të shikosh një pjesë të mirë të Shqipërisë. Shihet Korça, Pogradeci, Devolli, syri të shkon deri në Orë. Shikohet mali i Tomorit, më pas e gjithë zona e Skraparit.
shpamje spektakolare të shumë maleve që i përkasin Shqipërisë juglindore. Kjo bukuri ka dhe momentin e tërbimit të saj. Mushkat na paralajmëruan të parat me këmbët që përplasin në tokë dhe në pak minuta një mjergull e zezë erdhi me furi. Në këto momente, natyra po na dhuron spektakël. I gjithë qielli është mbuluar me re, natyrisht hija që bëret shfaqet edhe te këto lëndina, është një pamje e pazakont, u bë shumë ftohtë, kemi frikë se mos ka ndo një fortun dhe ndaj do zbresim atje poshtë për të konsumuar ushqimin që e kemi marrë nga Biofarm. Duam të rrim akoma dhe më shumë, por realisht është e pamundur. Këto janë lartësit në Shqipëri që të ofrojnë pamje gjithnjë më të bukra. Sa më lartë ngjitesh, aq më shumë gjëra ke mundësi të shohësh. Po gjatë lumit Balamar edhe tani do ndalojmë këtu në këtë fisha për të konsumuar pak ushqim dhe një vizituar sa mundëm sepse atje lartë rret po afroheshin po sa po zbritëm po au hapë. Në zuar në të i mirë. Fillojmë me kulaçin. Është kjo tepsia këtu. Nuk e
sot me mend se sa të shijon aroma e bukës në këtë ajër plot oksigjen poshtë pishave. Pastaj kemi edhe tre lloje të tjera byrek. Ju siguroj që këtu në mal hahet çdo gjë, nuk ka dietë. Kemi ecur më këmbë gati 2 orë e 30 minuta për të mbritur deri këtu dhe jemi gati të hamë edhe tepsin bashkë me byrek. Gjatën e partë t'ja servirim të zotit të kuajt. Se nuk ka qenë lehtë për t'i komanduar kuajt dhe mushkat bashkë. Menaxheri kuajve. Hajde, por brash. Bashkëmirë t'i gëmë, kjo që duar t'e kemë. Sa vështirë ishte për t'i menaxhuar kuajt dhe mushkat? Jo, për neve nuk është edhe shumë e vështirë, se ne mësuam me këtë punë. Po qa ishte gjitha jo fortuna atje, gjitha jo mirëgull atje lakë? E që për pak gjitha jo, kaloi, ka një hapi kohë. Po të shkojmë prapë në majna, shu do jetë thua? Tani jo. Tani jo. Për momenti jo. Po a i malë është që papritur? Po. Ka të papritur? Ka të papritur, atë herë, do me thënë hapë po, herë mjegull. E ishë një që është shumë... Quhet malë. Quhet malë. Bukur. Indri është mësuar të pikë mish, po... Sot nuk patën kohë të merëmi me mishin. Indri bëtë gjitha. Po zbrisim për gjatë lumit Valamar, që na çon në fshatin Grabov. Këtu po hapen edhe butinat e para. Udhëtimi im në Gramsh nuk do të mbaroj në Grabov. Familja Gjangoli kërkon të më tregoj një tjetër fshat, Linien. Fshati që të jep lehtësinë në shpirt dhe në mushkëri për klimën që ka. Po shkojmë në fshatin Linie të Gramshit. Këtë herë na shoqëron Ahmet Xhangolli, i cili vitet e fundit jeton në Tiranë. Rruga është e pashtruar dhe mund të bëhet vetëm me forestradë. Nga Gramshi në Lenije në këmbë dhe kishtë rase që ishte dhe shi e bore. Ishte këj lumi vërë që s'tu s'ka pasur. E kalonin me këmbë dhe pinte shi shumë atër e derin pres në uja. E sa orë të shkonte në këmbë nga Gramshi në Lenije? Nga Gramshi në Lenije shkonte 6 orë, 7 orë, 8 orë të vësitesje. Për dit? Jo për dit, po kishtë rase që... Një
3-4 ditë, se puna ti ishte e gjithë në kramës, ati të shkonjë, ati do të merje dokumenta, ati do merje këta. Pa të i kjo, kjo vend nuk i mbante aqë populatë sa u bëmë në këte. Se nuk? Nuk i mbante, nuk i mbante që të rronin këtu po mos kishin ikur. Jo ikën ja shtetit, jo ikën dorë. Po që nuk i mbante, shumë nuk, tokë shonë dhe të rronë. Tokë ka, po aqë prodhonte. Nuk prodhonë si tokë. Ujë, pastaj nuk u prishën gjitha kanalet, gjitha janë prishën, s'ka. Nga këtë dhe ujë. Pëse nuk ishe shpresë në atë kohë që unë do qëndroj këtu, se do vi një makinë do iki. Ishte unë umbur shpresa. E kishe shpresën vetë vete, të me që unë do iki dhe do... Po më kapin e makinë rastit në një kamion kote, mund të merte ajo ati lartë të karroceri. Po mos të kapte dhe do i shko një detyrimisht në kamë. Pra banorët e këtyre fshatrave, zdo gjyja e lini rasis, kur bëjë fjalë për të lëbizu. Rasia, vetëm, se s'kishtë e sësi. E veçanta udhëtimit në përgjith zonën e Gramshit është se të shoqëron nga do mali i rënd i Tomorit. Dhe madje Gramshotët me shaka thonë, këtu shije Tomori prej vërteti, sepse është aq afër dhe të duket shumë i vogël si mal. Kjo pasi terreni në gjithë zonën e Gramshit është shumë i thyer, ke mundësi të ngjitesh lart, pastaj të zbresësh poshtë. Ne po shkojmë në fshatin Linje. Nga Gramshi duhen të paktën 2 orë me furistrat për të shkuar drejt ti fshati, i cili po braktiset. Ndaluar në këtë pikë pasi ke mundësi të shikosh disa fshatra, siç është Grabova A ose Grabova B, që ndryshe i thënë Grabova e sipërme dhe Grabova e poshme, shohim fshatin Shën e Premte, Majën e Valamarit dhe më tuti është edhe destinacioni ynë, fshati Linje. Është një pikë ku ke mundësi të shijosh një pamje që të duket sikur ta japin vetëm Alpet e Shqipërisë, por në të vërtetë zona e Gramshit ka një thyrje shumë interesante. Ka pika të larta, kodrina, livadhe të bukura dhe madje një livadhe ju i thoni livadhi i çupave. I themi fusha e çupave. Fusha e çupave. Po. Edhe fusha e mirbeut, janë të dyja këto dy fushat më të bukura që dhe i thoni çupave sepse dhe është nga që shumë e bukur si fushi, ja kanë vënë emrin dhe emrin e çupave. Po këtë livadin tjetër pse keni quajtur të Imerbeut? Kanë qenë në fshat Belirsh këtu në atë kohë. Edhe Beu ai që kishte atë fushën, fshati për Shën e Premten. Për Shën e Premten. Edhe ja vënë emrin, ja kishte vënë emrin fusha e Imerbeut. Tani aty është Maja e Valamarit. Valamarit. Që buron ujë. Po. Që shohim ne këtu poshtë. Ajo është, që atje vjen njëri lumi, Grabovës A, kurse lumi tjetër vinë nga guri topit, që ne që nuk e shikofim që këtu, nuk e kapim dot. Por në atë zgjatim të Valamarës është guri topit, edhe varri plaks. Po varri plaks kush është? I ka ngelur atje në një vend, atje i thonë varri plaks. Se ka vdekur një plak atje? Ka vdekur një plak atje, kështu më si mbas gojdhënave dhe ja kam vënë emri varri plaks. Po ajo arushës ishte ajo si quhet? Ajo është Moçali i Ariut. Moçali i Ariut. Pse i thënë Moçali i Ariut? I thënë Moçali i Ariut se aty ishte pyll dhe më shumë rrinin arinj. Edhe nga ajo që rrinin arinj shumë atëre në atë kohë dhe ata ja vënë Moçali i Ariut. Në këtë udhëtim ka shumë gjëra interesante për të treguar. Por detaj që na ka bërë përshtypje është ndërtimi i një hidrocentrali në Grabov, i cili është bërë nga vetë banorët e fshatit. Është një rast unik, natyrisht ky hidrocentral, që ka funksionuar me forcën e ujit të atij fshati, nuk është më, por është një merit e këtyre banorëve dhe tregon dhe inteligjencën e njerëzve që kanë jetuar këtu. Fshatra kanë patur energji elektrike që pa u elektrifikuar Shqipëria gjatë periudhës komuniste. E
gjithë zona është e pasur me ujë dhe banorët me forcën e ujit e siguronin vetë energjinë. Jam në qendër të fshatit Lenie, një fshat dikur i populluar me rreth 7000 banor, sot nuk ka ngelur më shumë se 300. Pjesa më e madhe e banorëve të këtij fshati janë larguar drejt qyteteve të tjera apo në emigracion. Është një fshat shumë i bukur që ka pranë shkëmbin e Kopaçit dhe malin e Lenies, por nuk ka bujtin. Megjithatë, na ngrohu zemrën fakti që këtu është një lokal dhe dikush të pret duke të ofruar ujë, një kafe apo një pije freskuese. Dhe ky është Etemi që vjen nga një familje e madhe e këtij fshati. Ky fshat ka dy familje të mëdha, familjen Xhangolli dhe familjen Myftaraj. Dhe kemi fatin të takojmë Etemin që është një nga pinjollët e një prej familjeve të mëdha. Etem, ti si larguar? Jo, nuk. Po si i shpëtove ti pa u larguar? Po tani, mua se më bada mi qyteti. Klima, ne në bada klima shumë këtu. Të mban klima? Pasar dhe tardhe, nuk kemi patë tardhe për të ulvizë. Kjo godina, qarë ka qenë më për para? Tu ka qenë erohet dhe pës armatimit. Mba eshin armët? Jo, jo, ishin forës të lirë e batalionit. Gratë? Gratë, më të. Po, në të këtonë, ikë në taj dhe i kapa. Po ka njërës që vinë pinë kafe? Ka, ka. Dhe në punën darë ka vinë në bushe plotë. Po si është fshati tani me ka që pak banorë? Qa në banë nga fshati? Qe për blektori, edhe me bushe i kashë, edhe lopë. Na bëri për shqipje godina e beqarve që i thoni tjue. Kjo është shkolla këtu, pa vasi se kjo është bërë e bërë 1917. Shkolla? Që ka patë shkollë dhe një. Tu rinë nga Granom, arsimtarë, vini nga Korçë arsimtarë, nga Elbasani. A që fshati gjallëruar për aktivitete për dhe një. Po ecim në për fshatin Lenie, një fshat me gjelbrim të dëndur dhe burime të shumë të ujore. Këtu ka qënë qezme, i thoshin qezme e Xhangollit. Ka një kam prishu se kanë marru ujë nga mali, ke prezur, ka qua si kushe kushe për shpia. Kurse këtu vinin mbush një ujë gjithë shati, dhe këte, dhe këte, dhe këte. Ke mbushur ujë këtu ose? Kam mbushur, si jo, ka marru se këtu, kam mbushur. Ke mbushur? Kam mbushur, bëga tere, shumë mbushim se së është të kishte këtu në Rasam. Ja, rrët ja këto, ja, të gjithë. Po që nga rritëm, kur ishi të rinjë, besoj, po? Po kur ishim të rinjë, nga viti 80, se 82 i kem bërë shpitën, shiko se jam bërë. Qa viti edhe një orë bashkë? Me sosën nga viti... 76. 76. 76? 75, 76, në vetë, jemi i martuar. Jemi i martuar. Dhe në 82 i keni mbi larat. Të larguarit, kanë mallë për fshatin e tyre. Shtëpit nuk i kanë shitur, sepse një ditë mendojnë që këto shtëpi t'i rindërtojnë dhe t'i kthejnë në bujtina pritse. Gramshi ka fshatra të bukur, treni i thyer, burimet e shumë të ujore i japin të drejtë të larguarve të besojnë se dhe Gramshi një ditë do të kthehet në një vend turistik dhe të vizituar, sikurse Thethi, Valbona apo Vermoshi.